Dhe gjykatës, edhe pse janë të përkohshme. Me radhë, Aslan, po një nga ju, një nga ne, ta bëjmë, jeni deputeti vjetër dhe kemi pasur këtë parim. Tani të them pak gjëra dhe unë, po dakord. Blendion. Po dhe ne na ka, edhe ne kemi dëshirë që të bëjmë debat, edhe diskutime. Sot në rendin e ditës kemi çështje për të cilat mendoj që ndajmë qëndrime të kundërta dhe në fakt kjo është arsyeja pse ka një pjesë në shumicë dhe një pjesë në pakicë. Tani e dëgjova me kujdes kolegun kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zotin Bardhi, i cili ju referua një vendimi të gjykatës administrative. Tani, po, me radh, zoti Bardhi, po unë nuk bërë as pak zhurmë kur folët ju. Tani, po mirë, dakord, po, me radh, zoti Bardhi, qetëso, do shkojmë dhe aty. Tani, që t'jemi korrekt me publikun. E para lidhet, po i rikthehem përsëri. Kemi përpara një veki, Kemi përpara një vendim të gjykatës administrative me ekzekutim të përkohshëm. Dhe ky vendim i gjykatës administrative nuk ka rrëzuar thelbin, pra gjykata administrative ka konsideruar se përjashtimi është i lishëm. Ka ulur masën. Tani, se ju keni të drejtën tuaj që në rrugë të tjera përsëri ligjore, administrative, të vazhdoni të ndiqni çështjen për cilën ngrini. Tani pyetja që shtrohet është, do hym në i rrjedhën normale të punimeve të kuvendit, dhe rrjedha normale është që të hymë në diskutimet e rendit ditës, se sa i përket vendimeve të gjykatës, ne kemi thënë, ne nuk diskutojmë kur vendimeve të gjykatës. Edhe pse në rastin fjalë t'ju them të drejtën jo si ministër për marrëdhënë në parlamentin, por më shumë si një deputet për 20 vitesh në këtë sallë, kam komendet e mia, sepse ajo që thoni ju rrezon këtë vendim gjykate. Kush është gjykata kushtetuese? Nëse i lexoni të gjitha vendimet e gjykatës kushtetuese, ka thënë vendimet e brendshme të kuvendit nuk mund të ankimohen në rrugë administrative. Ka thënë gjykata kushtetuese. Ka dalë një gjykata administrative e ka shqyrtuar. Është çështje tjetër. Le ta bëjmë këtë diskutim në Këshillin e Legjislacionit. Nesër me sa di, keni mbledhje të Këshillit Legjislacionit. Shkoni aty, merrni pjesë aty, kemi disa vendime të gjykatës kushtetuese, të cilat me urgjencë duhet t'i transpozojmë. Ju misisht e them, një prej detyrave imediate të kuvendit, edhe në një aspekt të rrugës europiane të Shqipërisë, është transpozimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese. Kemi një diskutim nesër në Këshillin e Legjislacionit mbi vendimin e gjykatës kushtetuese për sa i përket taksimit të profesioneve të lira. Është diçka që qeveria tani më e ka dhënë pozicionin e vet, dhe nesër në Këshillin e Legjislacionit t'i japim drejtim për ta adresuar këtë çështje. Tani, me zhurmë, unë mendova që ishte përfunduar ajo pjesa e mosbindjes. Nëse ne nuk do kthehemi në normalitet, është çështja juaj. Sa i përket interpretimit të vendimeve, interpretimi i vendimeve është ky, flamur. Bërtit sa dush. Zoti Balla, ju lutem përfundoni. Faleminderit. Okej. Okay. Zoti Dogjani, keni kërkuar fjalën. Faleminderit.